këtu për gjithë. Unë jam për gjithë, si më ka saktu Lona Rusha dhe Tonën Bolla. Lona Rusha thotë nuk e kam saktu. Kusë të kam? Hadi në Tiranë, pa shkrim Tiranë. Hadi në Tiranë, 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 shkrim Tiranë. Po më në Tiranë? O, po kush është Tonën Bolla tonë për Shqipnirë, ma, tonë për sësë, Tonën Bolla. Luani më ka pyrë këtu? Tonën Bolla? Luani, mirë, Luani se t'ja. I tash puna me Tiranën. Mima, Luani nuk ka shumë deputet ma. Dhe e shtatorash, i kam marru mandati. Oj, alë hera, unë kam shku në lidhë me PSN Tiranë. Më ka thonë taku ti e atit që ki bati për PSN që ka bo kërkush në bolë. A ku të më takuin? Bravo më takë. Pa që pra, ti e din me bolë të ashti. Ti pe zhjit në vetë ata punë, unë musë mi të rason qesh. U pa ta dishtë që ti esh në djeni, për kundër e zi shokujat, po luftu me muajt njërës në puni të. Kema, zibi ti ki luftu? Ka, pyte. Se hoqe pra, se hoqe pra. Po, kush e hoqe zepi? Qif kush a mi zepi një? Kush? Qif kush a mi zepi? Gjeni ashtë po, gjeni ashtë. Për gjeni një ka shtu pindali, se i ka marrë dhe shtena. Epo, pëse thu diti pra më bëjt, pëse. O, ka thonë e, ma jaon, ka thonë, ka thonë e, jaon diti, ka thonë e. Për hadit tam ka hek diti, tha. A diti ka shku të gjeni, për shumë e rezepi dhe në thonë masite. Ti bon një gabim, pa? Që ja transmitu një mesaj gabim, e mesaj i gabim, ka djek tjerë. Pse gabim? Ka djek. Nuk ka shkabim, se më u një televizar, pa dhe një teme, o se pa dini rojë. Ku shien ti në letrën të në seli për gjesë. O, a ti si shofer që i, si, a ki, a, që e ti? Që ka rëndësi që? O, ka rëndësi, më të shi me burë televizori, pa kem dini unë. Pa më e rëndësi shumë se ti në është. Po jo, më loki më rëndësi, si ti kem tonë numër 8 mojë më mërë, e marë për në drejtë më mërë. Që të më dojë, numër 8 mojë të gjelë unë? Shka që, a të kësaj me mërë në mesajë, a të kësaj? Ha? Alla hera, mirë, ty atë lejojnë me urë televizorin pa përses përpër? Nuk lejojnë. Nuk në ka thonë kush jo. Si të ka thonë kush jo? Se t'i rëgjeni ty? Mima, se t'i rëgjeni? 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 Se t'a gjeni? Vratë televizorin tu? A t'a gjeni? Po 7 vjetë shkollë më ta. Kush 7 vjetë? Ma për mu për në leqin bje shkollë ma. Pas për rregullorit tanë dhe. Si kesh pro? Si s'ka bo për një atë punë? Shok tu i këtë që vjene m'hype këtë sen mua në mi Ma pa më mund... Pa më t'kallon dy që kohi prej të emra në nëbër? Me filmisht do gjo? Ka lejt e sopi ose të policia shtetit, ka lejt e tëra... Ja, regullohet e ta. Se duke më shumë është, jam shumë më shumë për të thema e, jam shumë më shumë i rëndësishme se ti me mërë. O, zërti, mu ma mori të tërë për basë, e lëjë. Mu ma mori të tërë për basë, e jam e sanë se e timit, e unë kësë li e halë kërën tokë, se pëse t'kam të 7 vjetë që ju në par hum. Me a halë, me a halë tokë. Ate, ate, pa, ja, ka lejt njësh. Po jema se me stavle se e fitej për të të në mërë. Stato si në viktim, sti i bobit, i mojnë. Po lë kash mura bobit, më zotni, edhe hera. Një e televizat që a urt, o zotni, edhe hera. Viktima je perfekt. Edhe fjone në vjallë me muki, bo shumë gabim që e ke përdor. Po se ka ma përsi për Tirana, pra? Se ka ma përsi për? Se ka ma përsi për fjone të jemi Tirana, pra? Tirana ka me të njësë dhe ty, mërë bu. Keme njësë Tirana, ma. Ti i tukem e kaj për zotin. I të kërëm e kërët, është ti bjallë televizor... Tironi, e kam bjallë. E ke bjallë, ma se... Televizori. E ke punë se sa gjiri, ma s'ke që thonë ty gjiri se në që e punë televizori ti. O, ma kanë të rogullu, ma kanë të rogullu. Kushtë e kanë, se ke thonë ti tjera, me kanë, se ke qënë ti tjera. Pa ke qua tjera. Ma ishte rojë e tu, ma, dera o hop. Pa? Cilë kamer, ma, dush me thonë, ma, dush me pa proces verbal, ma. Dush me pa proces verbal, proces verbal. Proces verbal, ma shoku jem. O, jam roje, më sotin ju një do, jam roje. Luk, një shkam bërë të lënë bëllë, fërë të lënë, ta e pun numri të lënë bëllë. Ta e pun numri të lënë bëllë. Ta e pun, fërë të timi, a la shime të jake shantë të me hikë. Ja ti, po më qu bilele kërkus të me hikë mu për i to. Dhe jam tash 8 vit me selinë, ma. Ku e dikë selinë, ja, se si puni ti dur Si si puni ka thoi, ka furtun? Unë i ka furt duhet i du. E, unë kushe ka di Excelin, ma. Kushe ka? E dit? Shkërë përta për të policia digitalme. Shkërë, alë arti për njën, alë arti për njën, të për e për njën, shkërë arti për njën. Shkërë thoi kushe ka di, që të ke prova. A ti pas ka lëgisht e o ti, pas ka lëgisht e o ti. A ki, ty e vëndësak, ma, ti. O zërni, nuk mund me fjallë, nuk mund me fjallë, nuk arhoj e se shumë. Se jam blofazan, ku shem nish? Jam blofazan me drejnë e seli, që unë jam të shtek vjetu, jam të shtek vjetu. Më urë di që për seli, si televizat, për dejci, për përqes përpal. U të kujti me kënë ma, unë jemi pasnyrë ma. Unë jemi pasnyrë ma, tja kërën, me ljecën teme. Jam dhe me thonë se unë kërën drejcin teme. Ki unë një televizat, për përqes përpal, për që i ftyrë, për që? Për që i ftyrë? Kërku i drejtësi i duhet ftyrë. Për që ftyrë? Qa? Kërë je po ftyrë s'kërku drejtësi. Me tyja, me tyja, ti si mulë të rizori pa më pa më pa më bua. Po shi e ti mërë. O, jam rruja për njësë alisë, mërë të një. Jam rruja për njësë alisë, vojmë va Tirana. Tirana, e kam shpita, e kam shpita. Mirë, kërë të më vej statën, atër do të marë. Atër, ty shte
A ke parte e shpërit e pendit? A ke letra të antorit se lis? Alle her. Shifit e letrat. Letrat të antorit se lis. Ku ka ken i de beça ku ken shpërin aty në makinë. Kur thani sipër? Ti çose shpërit do shpëlen makinë, edhe makinë të selis. Kush antor? Antorit se lis. Antor me shpër? A roje do kok ku kok shonte antor me shpër. Gjithë si bashkë, kam hek çysante, çose i bur. Jo mund hek. Me hek pa shosh shpërit e na çe kam bën. Me hek. Par pa shpirit e noqe e kam vërë. Vërë më bërë këta e vjeç kam kërë. Ti qërë dhe me mejkë halata pa vëzoni. 72 ujë kam ku, unë për përsi të unë për. Unë pa ta thëmë 1 milion herë, 3 milion herë, nuk heko kënë se s'kam forës me hekëm. Ama, për me rajtë, për mu... Nuk kam rajtë, nuk kam rajtë. Nuk kam rajtë, nuk kam rajtë. Mu stopi më ka thënë, falem nërë shumë për i dhe që e kemë thënë këtë gjë. Falem nërë, edhe stopi më ka ma për basë. Stopi, që e kam qurë për i këtë histori për punë e televizorit. Ka vjallë shofirit e punë e televizorit pa protest për e banë. Pa ka vjallë, ma ka vjallë, e shumë pa më diftë mu. Pa ku e shi ti mu? Mirë, nuk jam mërë, mirë. Zepja, ka kërëroje? Si se ke këtu zepit? Kam qenë rrugë tjetër, më ishte rrugë tjetër. Kush është? Oh, prindes për makinën, më kalon Luani, më fitu me lek. Luani, papa, kalon Luani. Pa. Po s'e çoj, nuk ka si celice ai. Mi, unë nuk jam. Në sy ose në dëshmitar, çu djalë. O, alle her, unë nuk jam rrugë. Unë nuk jam, jam nuk jam rrugë. Si ti ke qenë zot? Ti të jam rrugë, të shtu si jam rrugë, atë i morra ban vetëm. Mi nuk ka kën turtemi. Nuk ka kën turtemi, nuk ka kën turtemi. Po çka kohë ngjeçi flet po. Po dulm se çdo gjë që bëhet më ka thënë mufi, ai zepi. Do kam lidhur me Tiranën. Zepi s'ka lidhur me Tiranën. Po ti si qitë vetit punë, këtë më takë se përzoj dhe dhona lohë kërto. Ki boj i gabim se ke përdojë një fjallë gabume, se nuk ashtë të vërtet e që ke thonë. Mi pse mullë për bas Tirana, pse mullë për bas? O, ko morë Tirana për bas për shumë gjana tjera, o morë. Si qërë tjera, qërë? Qërë ka qërë tjera? Në vashim shikon dhe qime, në mungof të nesër, a mas nesër, a mas i të bëhet i ke mua beti, a mas i zhvillohet e a i bat vjetë. A ko me mroj i qime për ati mua bet në botë, s'ko me mroj qime. Nese të tëronë, nese ka me shkurti për njësë, ka të tëjnë me pumin, ka me taku me pumin. 8 vjetë, 10.000 vjetë, 10.000 orë në tëronë, pa qëtë dushti, me dironën të ka. Po, të takoj me së përish, unë me posë të të qëtë me posë, me posë, e i ha posë të dhe, i kaç kocat e nonse ndoi boj këtej te vjeç qoftë mejte prej to hallo a ti pa bebe se jam i sinqert ti mhek ç'është problem ti nuk je sinqert po ka problemi mhek po 72 orë ke kohë se un jam prap to 72 orë ke kohë se po flasim zonë ja visim si e so gjysa visit cilbis vonton se dhe vonte më bën kujt ti vonte vetë visin kusha ditit se vazhda dit Thuj, thuj. Tu i zoti, sa të mbrapa më hek. Sa të mbrapa më hek. Shipe, ju më hek. Fol edhe me bilat, se kam edhe numrin e bilatit. Fol edhe me të përditën e fol. Fol me këtë dush ti më. Gjithë ku hartu, ku hala vi tysh, tysh ta vit hosja, ka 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 vit hosja, më ka thon tak lok tek ku shko, bur do e biku me tek ku shpejt ti këtu. Ça ke bati për celisin këtu? I të ito, i të ito, kush e ka lytjen, e kam lyhun e tarë tarë pasajme, të e një me bëti ka pa pasajme. Uni kam pa pasajme, tana, kush e ka pa pasajme? Nuk e sinqert, shumë. Jam a i sinqert, jam, se jam për tensi. No, no. Mirë, vjen këtë shumë, e shumë gabim. Vashta. Në kam mundit ma shlava më këtë. Mirë.